Konsideroj që ky plotësim ndryshimi i ligjit për buxhet për vitin 2021 është i rëndësisë veçantë, njëtën kohë duke pas parasysh që ka qenë edhe viti 2020 edhe viti 2021 viti pandemis, dhe pandemia përveç që ka bërë shumë pasoja në këtë rast me humbje në jetrave të njerëzve, ka dhe pasoja të thella në ekonominë e vendit. Ministri e filloj fjalimin e vet në fillim të elaborimit ligjit, tha ne me këtë plotësim ndryshim do ta bëjmë mposhtjen e pandemisë, jemi thot në rrugë të mbarë për ngjallje ekonomike. Unë nuk i shoh se aq moja janë pasojat ministër sa fondet që ju keni parapon plotësim ndryshim, nuk ka ndaj pa kushtesë të bëjmë renovim të pasojave ekonomike, nuk ka ndaj mbështetje të fuqishme të ndërmarrësisë, as të gastronomia, po as të bujësia, dhe nuk e shoh që mundem të ringjallemi në këtë drejtim. Sa i përket dividendës, nuk e shoh shumë suksesive, për arsye se ka qenë edhe të kaluarën edhe Kosti edhe Keku. A parashien këtë 30 milion shmiu dëmtue kostit autorizimit që ja ka dhonë Kuvendi i Republikës Kosovës me pagu energjinë elektrike për qytetarët e 4 komunave të pjesë Veriut, këtë rasta është në këtë 30 milion shedhaja dividend që keni autorizu një erë si mazhoronës bashkë edhe me listën sërbë s'ka për me pagu shpenzimet në atë pjesë. Të sektori privat, stimulim, më në thashë dhe ma eret, nuk më po nëj diçka që mundet më buhë ose më po një shej apo një dritë fund tunelit për zhvillim këtë rast të sektori privat, për kategoritë të dorën nga lufta, sukur mos me egzistu, he që jo tha që do të aboj me një vendim, po tash metet me po. Nuk po flasë në munges ligjit pogav dhe të njëtën kone në pandemi kem pas shumicën e zyrtarve shtetëror në këtë rast, apo edhe mjekët, edhe polist, edhe inspektorët, në këtë rast gjitha kategoritë e inspektoriateve kem pas në vitë por të frontit, nuk pishon a i fare për krajet e ta, për kundrazive të më kemi një kurje, soj përket të ju keni thonë që do të kemi edhe ngritjet pogav, po dhe pogen minimale nuk e pova në plotësim ndryshim, do të thotë komplet ky plotësim ndryshim nuk shkon në harmonizim me projektin e qeverisë. Unë e kuptoj që ky plotësim ndryshim, po të paktën me pas një orientim nga ajo që ka keni thonë e fushat dhe që keni pru në Kuvendin e Republikës Kosovës, nuk shihet asë një levizje e pogav në Republikës Kosovës bazë këti plotësim ndryshimit, asë për vitin 2021, asë për vitin 2022, asë për vitin 2023. Nuk e shoh një ndryshim që e keni para po që del në kundërshtim me projektin e qeverisë të sigurimet shëndetësore, nuk kom po asë një tyrë që është para po në këtë drejtim. Shtesat e fëmijëve, s'po flasë, kanë qenë është zero. Sigurimet në bujësia, për në projekte kulturore, në investimet kapitalin, zvoglu, më mërandumet me komunave të më tha dhe ma eret, jënë prish, ato jënë konsideroj që jënë dom të zhvillimit ekonomik. Njëtën kohë, minister, e kemi një të kurje të subvencionet apo të investimet Ministrinë e Arsimit që me ndoja shumë e rëndësi duke pas parasysh domi që ju ka bunë kodë përshka këdo të pandemis këti sektori. E kem diku 1.3 milion një zvoglim të subvencionet në Arsim. Njëtën ku i kem 1.1 milion rritjet shpenzime në zyret kryministrit. Në mësë buna i gabim teknik që mendoj që u dashtë me qenë një zvoglim zyret kryministrit e një rritje në Ministrinë e Arsimit. Kemi shkolla që endë ndoshta janë vjetra dhe pse shumicë e në kryu në marë në regionin Kaviu, në është një shkollë që ta një ubut tëve novele, gjitha qeverive komunale, shkolla po në Shecit, nuk u marë në, nuk është që është asë projektet e arshme në bazë këti plotësim dryshimi. Edhe një minister nuk di so a ke qenë ka rruga që lidhe klinën apo projekti i zgjerimi rrugës Dolc Gjakov, është projekt që ka fillu që 2-3 vite, ndosht duke ditë që shikan kontratat, por në parim normal duke me qenë kontratat një derin 3 vjetë, në basë këti projekti që shok të nuk përfundojnë edhe 3 vite të arshmet, njëtën ku në basë
ato që asho qdo ditë që utojnë atë rrugë, nuk është asë një kompani duke punuar atje, njëtën ku nuk umbon e i veprim rrugë që është rrugë shumë e rezikshme tash për me kalu, për shkak si jenë shumë që i kanë ho punimet kompanit dhe nuk kanë mujtë për shkak munges fondev për me e buna i mbrojtje, dhe duke posë parësysht tash edhe numrin e rritun komunikacion për shkak që kanë orë dhe bashkat dhe torë që ja kanë ep një shpirt Kosovës, këtë rast në gjitha sferat në sferën ekonomike, unë mendoj që kjo rrugë nëse smeret mosa do tjetë rrugë e vdekjev që do të ndodhin atje, sepse o shumë, ka shumë pozicionet rëzikshme, sidomos se ka kraloni apo tërsi munda me thonë këtë pjesë. Nuk po flasë, e kom po edhe një rrugë tjetër që ndërprej punimet që e lidhë Junikun me Gjeravicen, nuk e dipë si ndërprej punimet, po spisho bugjet që mundet me përfundu kjo rrugë. Ajo pjesë është arteri e rëndësisë veçantë për fermerte dhe për zhvillim ekonomik të asoj pjesë, dhe tjetën ku është rrezikshme për të kalu, sepse punimet që janë ndodhur atje nuk kanë kriju si do atë mirë, sepse kanë mungesë të bugjetëv. Nuk po flasë se unë përsho ma shumë deklarime politike apo që shkojnë favor të zgjedhjeve lokale, sepse nëse marim një projekt kapital. Ky ligj me ynë fuqi duhet dikon edhe nëse shkojnë procedura ma të shpejta, gati edhe 30 ditë. Një projekt kapital me ligj prokurimit publik Kosovë i duhet nëse shkojnë kesa edhe dikon 30 ose 40 ditë, që i bjen që ne nuk mundën me njës asë një projekt investimev kapitale deri kur vine zgjedhjet lokale, dhe në atë ku nuk na mundësohet për shkake faktorit e klim, këtë rast geografik se i dim rëthonat klimatike në Republikë Kosovës. Nuk po flasë që asë një qirë dhe tre nuk e kumpo që e keni ngrite në plotësim dryshim, kurse e keni plotë një numër të madhë qirë dhe në bugjetin apo në projektin e juve strategjik. Une me gjitha do të munduemi me dhonë kontributin mes dy leximeve, njëtën ko si deputeti Republikës Kosovës, njëtën ko minister nuk e pova kërkon këtë toksën e famshëm për 5 euro që keni parapon kodrët Ministrisë Ambientit dhe Infrastrukturës me gjobit qytetarët nuk pishat hyra në budget, do të thëtë a keni seriosisht këtë toksën me dëmtu qytetarët apo veç ka qenë me po sa e përbalojnë edhe këtë qytetarët. Falemderit shumë, do të ajpë kontributin tim, respekt.